القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزاء. Sufitja japin shkallën shejhave të tjerë shkallën e muhsinit, shkallën e lartë. Ata preferojnë dhe pretendojnë se nuk ka mundësi të lidh me Zotin për deri sa nuk e pare fitiron shejhun. Ata japin ka një fotografi që cëllit me majtë, thot njani bile ish në namaz e nëzër kë fotografi e para fitiroj ke shejhun. Se shejhu të ndërmjetësoj e tje në lidhje të Allahu. Allahu Azza wa Jalla ka thonë, më kërkoni mua, unë jam afër juve, s'ka nevoj për ndërmjetësim, ndërsa këto, jo, ka nevoj që aj me ndërmjetësu të Allahu. Për këtë arsye dhikrin e atyre, apo i badetin që ja bojnë Allahu të kushtimisht, ato nuk mund më hinë lidhje pa e përfitiru shejhu. Ishtë një gjepë ka një fotografi, edhe se si dhe ja kuptonë, Ndokon se kjo ndoshta biznis me të fotografisë të datë kohë, kupton? Edhe kupton e parafitiron shejhun, e shejhu ndërmjetëson të Allah. A pse ne sa let Allahu na i ka bo? Ben se ishte tu ja Rabbe kam këtë problem. Kështu janë krishterë të cilët kur shkojnë të ai prifti, ulën karrikën e rrëfimit, edhe i thëmë kam bo që shtu, kam bo që shtu, kam bo, a ban, mos ban, pagu e qekin, falë, tërsot, a mo apet si të bajsh, apet ven këtu. Kada ka dal në krishter, kada ka dal qifut, kada ka dal padim, hindus, kada ka dal kështu edhe budistë. Këtë këto parime të zirë po i cekit atyrë, ato si kanë pi gjepit atyrë. Ka morë pak pi budistëve, për çka këse sufizmi fillimisht, ka morë jehon të madhe të persianët. E kur ka arë shteti Fatimi o Bejdi, që e kanë shpik me vludin, janë ata të cilët e kanë përforcu sufizmi, nga se e kanë financu. Si kur sot Irani që financon me të modhë. A që e dim, a që se dim, Allahu i që e dim se sa. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, ata i kanë ngrit në një shkallë, shejkat e tjere, shejk që pa përfitiru hoxhën, kotë se falësh, kotë se lutësh, kotë se bandikë. Lidhësh me ta, ajtë lidhë me ta. Pra si kur që të Allahu me shku me rishvetë, rrëna zotë. Kur që pejgamberi Allahu që ka thonë, o abud rabbeke, Rabbeke ke enneke të ra hu, o lejse të ra shejkën. A dhure Allah unë tanë sikur që e shef Allah, e jo sikur që e shef hoqën tanë, e vlija unë tanë, fejn lem të kun të ra, fejn në ujarak. Nëse ti se shef, Allah azze o gjellë të shef,